Alo, përshëndetje, kam një problem me televizorin. A mundet një sinjë teknik ju lutem? Për shpar pati. Nuk dizet. Tani du t'a shofim një, t'a hapim se pun tani s'po shof as një. Ne, s'po shof. I ve fjallat bu. Shne këtu. Pa kërë njërë këtu, ullët. Si ka mundësi që i prishin gjithë më gjërat? Zdoj gjithë duhet të prishesh? Po pëse, mi man? Dhe në thosh pëse? Si mund të të futesh bukën aty? Më thuaj, këtë një shpjegim? Pa ata fëmijët e televizori nuk ishin bukë, ndërsa ne kemi shumë gjëra e me erdi gjëna.